Ambasada turke në Tiranë, Bashkia u Skudar, Shoqata Istanbulsi dhe Miftinia Shkodër ka shtruar iftar në kuadër të muajit të bekuar të Ramazanit. Ambasadori Turqisë në Tiranë, Murat Ahmet Yoruk, tha se njerëzimi po mbahet larg tolerancës dhe mirëkuptimit. Ju përshëndes të gjithëve me dashuri dhe respekt në muajin e shenjtë të Ramazanit, që na bashkon në këtë tavolinë të bukur të iftarit, ku ne forcojmë lidhjet tona, unitetit, solidaritetit dhe vllazërisë. Vllazëria shekullore e kombeve turke dhe shqiptare është edhe moto e jonë kryesore që drejton edhe sot marrëdhëniet tona. Për fat të keq, po kalojmë një periudhë të vështirë, ku njerëzimi po mbahet larg tolerancës dhe mirëkuptimit, dhe ku dallimet apo ndryshimet, të cilët janë pjesë përbërëse e trashëgimisë tonë globale, po kthehet në një objekt konfliktesh. Gjithashtu, ambasadori turk kërkoi që mençuria të triumfojë në mënyrë që të mos përjetojnë të njëjtin ankth si të 10 vite më parë të luftës së dytë botërore. Të pranishëm në këtë iftar ishin dhe kryetarja Bashkisë së Shkodrës Voltana Ademi, prefekti i qarkut Shkodër Çesk Millja, si dhe përfaqësuesi i miftenisë Shkodër Lavdrim Hamja, ku dhanë mesazhin e tyre. Ky iftar u shtrua nga Bashkia Üsküdar në Turqi në bashkëpunim me Shoqatën Istanbul, Miftinin dhe Bashkinë Shkodër.